Dua ta bëj këtë bisedë vetëm. Ti, Elia, çohu na le çik vetëm. Kur të ikë Selimi, do iki dhe unë. Unë jam administrator i pallatit, moj. E di ti që te unë përplasen të gjithë ata që kanë hall? Kur nuk janë pastruar shkallët, Selim. Jo për biseda personale. A ke nevojë? Bashkërisht si familje. Çojmë ke ndonjë doktor. T'i bëjmë një nga ato çajrat e mia dhe bëhet qiqër. Aman paç zotin edhe ti Selim me ato çajrat e tu. Ia ke dhënë gjithë botës një herë s'kam parë ta pish për veten tënde. Gëzime, s'po të njoh më. Unë do vazhdoj universitetin edhe i kam vënë tapën kësaj bisede. E, se s'është kollaj me i vënë tapën, se pikën këtë shpi, ia ve unë. Tapën, tha, jo pikën. Tani e gjete. Tapa aty ka qenë gjithmonë, por tani e vendosa. Ashtu a? A e dëgjove se çfarë thanë shkencëtarët në televizor? Ha? Do përmbyset bota. Fundi i botës nga reptilianët e Selimit. Po të bëj edhe unë një herë. Një gjë për veten time. Një jetë kam. Ça ke si që mirë? Ça ke? Ha? Ça universiteti të shkosh ti? Unë u interesova edhe mund të filloj që këtë vit. Mami, po me punën si do ja bësh? E lashë. Ti ke lënë punën pa më thënë mu? Më fal mama, po pa punën tënde si do ja bëjmë ne? Me rrogën tënde. Po unë po solla gjithë rrogën time këtu në shtëpi, mos më ngel asnjë lek për vete. Mëso të kursesh. Gji, kam një ide. Investo në Bitcoin. Lëre atë Bitcoin, lëre atë online-in, edhe shko gjej një punë të hajrit si gjithë njerëzit. Leni këto pralla, këto ëndrra që ke se s'e kena as terezin e nuk kena as lek. Unë universitetin do ta bëj. Po, edhe do ta paguaj me kursimet e mia. Po mami, po lekët që ke kursyer janë për masterin tim. Jo. Ato kursime janë për universitetin tim. Po, o, po, Dëgjo, po, Kjo nuk lejon. po jo, ma ke premtuar mua që do ta nguaj të masterin. Që po i bie qafë. Masterin Po, tim, Ju televizor, një herë që mendoj për veten time, për jetën time. Jashtë! Jashtë gjithë nga shtëpia ime. Asnjë mos lëviz. Se kjo nuk është shtëpia kësaj. Po dolët, do dili nga shtëpia ime. Jashtë! Me ty e ka, hajde. Se do thot dynjaja Gëzime. E la nusja. Bashkë me dy kalamujt se do me shku universitet e me ndjek leksione. Po jam e nesë mu. Ama, paç zotin. Njeri që del në kemp si edhe Messi. Nuk ke me shku e në pikë. Unë do iki dhe pikë. Ti nuk i dhe dy pika. Unë do iki dhe pikë çudice.